është turpruar në njërë Greqia, që s'ka thënë njërë më falë, për ata 250 vrarë ermal nga 90-a e këtej, që nuk ka në zvarë, dhe nuk ka thënë njërë të shprejt pak një ngushëllim publik, pa një veprimi tillë, unë sigurisht nuk pajtoj me atë që duhet goditur një person, jo më thjesht një eurodeputet, por nuk shkon kjo ermal, kur është djegur, e diti që është djegur dhe flamuri amerikan të Partia Demokratike, të Selia e Partisë Demokratike në të shtatët, dhe kur ka shkuar ambasadori amerikan e Mariza Lino, e kanë fshëllyer e tjere tjere, dhe nuk bërin në i deklarat shteti amerikan që ata që dojnë flamurin e tje fare më fare. Tani ne, Fredi Belerin tani është akti turpshëm, bën deklarat Greqia, do na bëj presion Greqia ne, që të mos futemi në BE, sepse kemi shkelu drejtat e njëriut. Jo, nuk mund funksionoj kjo në 2024. Në fakt, zëri Qafu, në qofë se qëndrojmë në këto zhvillime edhe të aktualitetit politik. Do doja në fakt të komentonim edhe pse më shumë nga anë e gazetaris Ilir Meta dërgon një letër, bën një letër publike nga Burgu, duket sikur opozita shqiptare ka hyrë në momentin që shkruan letra nga Burgu, por në anën tjetër sulmon Dumanin, sulmon ish bashkëshorten e vetë, dhe duket që jep dhe direktiva se si duhet veproj Partia e Lirisë, me në krye tashmë do tjetë Teddy Blushi, sekretari përgjithshëm, pra atit i ka ngelur pesha politike dhe strukturat kryesia e Partisë e Lirisë. Ajo letër, qëfar do me thënje tjetër pati për opinionin publik dhe qëfar mesajë është kërkon të Ilir Meta të jepte në përmjet asaj letëri që shkrua nga Burgu? Në ratë parë, Ermal, për të parë u shikoj që Zoti Meta bërë një mbrojtje juridike. Lë shumë për dëshiruar mënyra se si publikisht avokati i Zoti Meta i Gencë Gjekutaj e mbron klientin e ti, dhe nuk e mbron juridikisht, për e mbron politikisht. A i merë mikrofoni dhe thot, po është e Tirana, po është qeveria, e tjere, e tjere, dhe nuk flet si kunder, me kunder akuz, ose me argumenta mbrojtës. Për të parë, ne dëgjuam, lexuam, një deklarat, që sigurisht duhet të ketë dorën e tij dhe avokati, madje nuk ishte në qofse vurere as gabime drejtshkrimore, e shkruam me shumë kujdes, vetëm një, po themi ofezi ishte për Zotin Dumani, pra kishte një lloj, kishte një vetë përmbajtje deklarata apo teksti, dhe ajo që më ra më shumë fare në sy pasaj mbas kësaj, ishte që e keqja e madhe gjithsa historie ishte Monika Kryemadhe. Unë nuk uroj, Ermal, që Zoti Meta të dalë i fajtor, unë uroj që Zoti Meta të dalë i pafajshëm, por unë për mua nuk është e pranueshme që Zoti Meta të dalë i pafajshëm dhe Monika Kryemadhe të dalë me faj. As për Zotin Meta nuk do t'ishte normale kjo gjë. Ajo ka qenë 30 vjetë bashkëshort e ti, ka 3 fëmijë me atë, dhe duhet të respektoj deri në fund gjithçka që ka kaluar me Zotin Kryemadhe. Zotin Kryemadhe ka shumë mëkate ose gabime, mund të themi, në politikë. Sepse është shumë e rëndë ajo që nëse do kujtojmë lënja mandateve, mos futja në zgjedhjeve dhe me një lloj, po themi, sigurie që shkoa se ashtu është i punë, se e di Luzim Basha, jo gjermanët kështu, e gjermanët ashtu, as kishe lidhje fare, dhe shprehte një lloj garancie, një lloj sigurie, sikur do thonë vetëm këta e dini dhe populli nuk e dinte. Dhe ky është mëkat i madh politik. Por nga ana tjetër, Ermal, nuk është e pranueshme që Zoti Meta të bëj fajtore e Zotin Kryemadhi dhe vetë jetë personazhi i pastë. Unë nuk e bëj dot këtë dallim. Dhe nuk e uroj këtë gjë. Unë uroj që dhe Zoja Kryemadhi të ketë të njëjtin gjë. Nuk mund të jetë Zoja Kryemadhi armike e kësaj historie. Ose ta thotë një gjë Zoti Meta që ja pas ka hedhur Zoja Kryemadhi, nëse dimë dhe o, çfarë është kjo gjë? Se dhe Zoja Kryemadhi po thot disa fjalë me kode, jo te celulari, jo është Dirama, jo është e di unë kush është peshku madh, e tjera e tjera. Por, kryesoria është, ajo ka qenë për 3 dekada bashkëshortja e Zotit Meta. Nuk mund të hidhet poshtë nëna e fëmijëve në këtë formë. Shumë njerëz e kanë respektuar Zotin Kryemadhi edhe si bashkëshortë
të Zotit Meta. Dhe shumë njerëz e kanë bërë, e kanë respektuar Zotin Meta edhe si bashkëtor të zonjës Kryemave. Kështu që nuk mund neve të bëjmë tani zeza me bardhën dhe engjëllin dhe djallin. Unë nuk e shikoj kështu. Zoti Qafuku, nëse qëndrojmë në këto zhvillime dhe në këtë aktualitet politik, po e marrim një moment, nëse Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi, dhe të paktë Monika Kryemadhi po flet me kode, mund të fundosen personalitetet më të mëdha të politikës shqiptare, duke qenë se Ilir Meta ka qenë një prej njerëzve më të pushtetshëm dhe ka bashkëpunuar si me Ramën, me Berishën dhe me çdo element tjetër apo aktor politik dhe ekonomik, madje edhe në media, mund të ketë një hapje të kutis Pandorës nëse shikon zonja Kryemadhi që vetëm këtij çifti po i bëhet padrejtësia më e madhe? Shiko, pyetja jote është e drejtë. Shqipëria politike ka sot dy politikanët më me ndikim dhe më të rëndësishëm në Shqipëri në këto 34 vjet. Sali Berisha, izoluar në shtëpi, dhe Ilir Meta, izoluar në qeli. Dhe personi, mendoj unë, më i sikletosur, më i merakosur në këtë situatë është Zoti Rama. Pse e them këtë? Në një farë mënyrë Ermale ta kanë mbajtur njëri tjetrin. Me të mirat, me të këqijat, kanë mbajtur njëri tjetrin. Cili ishte slogani Zotit Rama në zgjedhjet e kaluara? Zgjedhjet e Berishën thoshte, shikoni këtë fytyrë, shikoni këtë pamje thoshte, votojni këtë apo mua thoshte. Dhe me një foto mundi. Po pra, dhe kjo ishte një gjetje në aspektin e komunikimit, në aspektin e PR-it, në aspektin e kauzave të tij, por nga ana tjetër Zoti Rama, ne duhet ta themi që me këj ka bërë marrëveshje to Erman. Marrëveshja e fundit ishte për kodin zgjedhor. Dhe këtu qëndron, se më shpëtoi pa e thënë më parë, këtu qëndron dhe gafa tjetër e Partisë Demokratike Erman. U mblodh, bëri marrëveshje me Partinë Socialiste, pra me Ramën, për kodin zgjedhor dhe tani kërkon qeverinë teknike. Po mirë, pse se bëre ti qeverinë teknike me kodin zgjedhor? Po e kërkon tani si kofinin mbas vjelit, do thoshin në jug të Shqipërisë. Çfarë do të thoni ka kjo? Dhe Edi Rama i ka bërë marrëveshjet me Sali Berishën 2008 dhe me Sali Berishën dhe tani. Dhe ne nuk mund t'i ndajmë dot Ermal në aspektin e asaj që mbaj njëri tjetrin. Në 2013 ishte Zoti Meta që e solli në pushtetet Iran. Është e vërtet. Nuk mund ta mohojmë këtë. Në 2009 ishte Zoti Meta që e mbajti në pushtet Sali Berishën. Shumë e vërtet tash për kontekstet politike. Kjo pirusti, pra tre e këmsh i politikës shqiptare, është një situatë me të vërtet delikate, të vështirë për Zotin Rama, të vështirë për ata që janë të izoluar, por spaku po tregon atë që ishte parashikuar dhe që amerikanët e shprehnin me besim, po pak veta e besonin në Shqipëri. Ndërsa sot mendoj që e besoj shumë. Zoti Qafuku, dhe një pyetje të fundit, mirë që prekëm spakun, Altin Dumanin, si e shikon politika shqiptare është trembur, mund të ketë arrestime tjera, mund të ketë tronditje, nga mund të jenë goditje tjera, sepse zëra ka që qarkulloj mund të jenë majtas, po mund të ketë dhe djathas përsëri për shkak se janë një sërë hetimesh ndaj funksionarëve të lartë edhe të Partisë Demokratike. Si e shikoni punën e Dumanit dhe çfarë pritet ndodhë në ditët në vijim? Ermal, unë duke qenë gazetar prej 27 vjetësh, gati i mësuar dhe unë si gazetar që politikani nuk e gjen asgjë, vetëm po të bënde kështu live në një vrasje, ta bënde me dorën e vetë, se vetëm aty që ta kapni dhe me kamera. Edhe ajo live mundësisht, dhe më dhëmë për para kamrave, dhe politikani ishte tamam ajo shpreja Untouchable, e filmit Amerikanë të Hollywoodit, ishte tamam e përshtatshme për politikën shqiptare. Fakti Ermal që politikanët shqiptarë merë vetëm të aspekt, një nga një kalojnë atje në spak, dhe e kuptos që ka përzimi ma. O Ermal, shkonde thirja, flet thirja për një politikan e edhe për Sali Berishën. A e di ti që nuk shkonde fare, merë dhe grisë dhe i të në kosh, e thrisë e përgoria, nuk shkonde politikanën shqiptarë. Unë vetëm këtë e marë si një arritjet madhe, që kur e thërret spaku, ti do shkosh atje si qeshva dhe pik. Nuk ka më një politikan që të bëjë numra, e ka thirë spaku, ojo për jam ministrun, ojo për jam deputetun,
kushdo qofshi ti do shkosh atje, dhe unë besoj kjo është arritja më e madhe të institucionit.